Qa ka, qa ndodhi? I kaloi. Po e mbante në gojë zoti Çela, pa duar këtë radhë. Ore, Shif dali një sturi sekundë. ministra. Kur Qa thash po unë mbante në ty gojë? topexhin, thash për biftera do më valla, siç më the ti mua, kupton? Vllai, ti fole, unë fola. Ti hodhe një shaka, unë hodha një shaka, vllai. Fiks, Nuk po. Kaq? Që t'jemi dakord, vlla. Po. Po t'jetë muhabet topesh, ka dopja topet. Po s'kisha ndonjë, nuk kisha ndonjë kështu ndonjë ndonjë dhe më dhenjë që ta nxirja ta tregoja. Vajta të nxirja një dy manderina për tope të tjera, po më mungonin ato të dopes t'i tregoja dhe s'kisha të beja krahasime, kupton? Kështu që çuna dhe goca shpërndani live-in dhe ky është zoti Çela. Po ai pa Abeli, Bela, o, Abel, kush po ku je? Për zotin tonë Ma e pus. kurrë, që si. Unë azan i mbrëma, çfarë bëre, si kalove? Mirë mbrëma, zoti Çela. Kush ai? Po çuna unë kam Pa një Bela. telefon apo Instagram s'kam për të tjerë. E bëra një dënim, or, ma mori një lojë. A mori vetores? Po Sa loja do, sa loja do Sa mbani dore sot do ti. sa ti bëjmë? Si Ta na çajnë kari me komente këtu valla. Shpërndani live-in o çana çani kari, s'po na jepni as 3 pikë. Se kështu më bini Hajde lart o me Klevis çfarë. vazhdojmë, unë me o Klevis, unë me Nazarin vlla ti vetëm. Hajde lozim. As 3 pikë s'jepni asgjë, kot me edhe me komente. Do ta marrësh. Më shumë llafe Tre keni pikë se sa. Më shumë llafe keni me komente këtu. Ore, o Kozak, po mundohem të gjej një telefon që kam Instagram, vllai, po nuk pas kam. Një sekond, më jep çik kohë. Se do ta zgjidhim, ore, do ta zgjidhim. Se dua që ta nxjerr dhe këtu, e kupton? a? Do ta zgjidhim, ore. Ku kisha një Instagram? O, zoti Çela, Doni, respekt. të bëhem unë me Nazarin ti vetëm. E zoti Çela? Ë? Të bëhem unë me Nazarin ti vetëm. Jo, duhet dhe një tjetër që të jeni ju të tre unë tek pullo. Jo, të tre, unë s'luj tre, dyshe, tre është vllai. Dyshe, dyshe, luj. Dyshe dyshe. Dyshe, dyshe, po. Kë të marrëm për dyshe dyshe? vëlla? Po Fabio Lala në biznesmenin. E di ku është. Se është në live. Nuk e di. Atë marr Kozakun, bëhem me Kozakun. Me Kozak, vetëm të flasin. Po Kozi hajde live. Hajde live, pore marr Kozakun. I fortë është Kozaku. Opinion. Po në Instagram. Strova qerë. Hajde live, o Kozak. Kozaku ti është bloku truni, tek lëvizje ka, tek marrë, se ndrysho. Shif story. Ore, ke Instagram ti aty, ke telefon tjetër ti? Kush, unë? E, Jo. Ma thyu quni, qa? çfarë thua? Po, E njëjta foto është. E njëjta foto. Tjetër se më duhet se dhe po. Sa pasa hedhur në Instagram ai Klevisin duke lozur? O Kozak, i që mos e hidh në Instagram, o vlla, se shikon gjithë Shqipëria. Qa muhabeti bën ti? Pa na iku këtë visin. Ue. Mo, jo, Kozak, po jo se shikon gjithë Shqipëria, o vlla. Është ndryshe TikTok, o burr, Instagrami e shikojmë shumë njerëz. Qa thua, ke hedhur vërtetje? Mos, mo, burr. Po Kozi, po hiqe, vlla, çka i ke këto muhabete, ne se jemi aty TikTok e shaka, vlla, po jo të hedhësh atje se morëm qafë. Jo, e vlla, hiqe, hiqe, s'ma vlla, hiqe. Jo, mor, burr, se e shikoj njerëzit se ai los muti vërtet, e vlla, po. Jo, burr, se i nxjerr ndonjë tjetër, ndonjë foto duke pirë drogë ose ndonjë video, vlla, jo, hiqe, o, burr, hiqe. Hiqe ato të na i bet ju pastaj. Na keni qesh një, ujte, ue, se pas kam mbyll mikrofonin unë. Mari karin. Ore çuna po. E, ç'na gjeti. Jo, ore, po nuk bën këto. Jo, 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 jo. Jo, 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 pu, pu, pu. E... Jo, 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 jo. Është kam ku e shikoj në çuna, nuk kam kështu. E ka udhët. Një sekond se erdha. Qënë të bota një vëlla, ik njoni, hajde tjetër. Shumë gabim. Qa jeni të bo, më vëlla, ik anë, hajde. Ue, ue, ue. Që qa jetë kozapuri? Po kjo është me chat GPT, po unë thashë ka hullu, po pas ka po më. Unë e kozak edhe këte e bere ti e vëlla. Kjo është me chat GPT, po. Pas një qenë të keq. Ha? Është modifikim, po. Jo, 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 për qenë është origjinale kjo. Po si origjinale. Qenë është origjinale, po se Po si ka mundësi s'ka Kozak, asnjë hajde rrjet? live sqarojmë. Jo, burr, po jo në Instagram. Unë të thashë në privat tani të çova voice, jo në Instagram, çfarë më bëti bendje? Seriozisht e ke ti kozi? Hajde çik live, kozi, hajde. Hajde çik live. Qa bëjnë ta me chat Hajde GPT, live, o shok. aktivist? Aktivist? Vetë një marri kari se s'loz më. I ka natën profesor, natën o ti. Ku vete ore? Ishi ato foto në në ndje na ke hedhur në story tjerë, mos ta gjemi. O vë, shok Një djali, arash. ku vete ti? Kara kurva, sikur më ke më ke çuar ditë e shtatat më. Byth shkirlulishtesh, djalë shkërdhat. 1-0 për Klevisin. Shkërdhat muti. 2-0. Ore kozi, po iqe na ajo, iqe me vërtet, po iqe na ajo. Po ky që e vret mendjen, po ky se i vret mendjen ky, vazhdon ai. Se po mos ta vriste mendjen ky, nuk vazhdonte ai. Po na ajo që ky vret mendjen, ai bën atë. Tani Fabio Lalo nuk e kemi, si do bëjmë? Plasi Si rroshta bëjtë më se dënime mori tjera? Kozaku aty, plasi kari. Po s'është Fabio Lalo. Bushe, një vëlla, që si. Do bëni ju S'bën të dy një ka vetëm vajtë dhuratë të shtatat. dy. atë. E kur ka në një gjë, që ç'a bëre ti? Piçke e mutit, mos ta gjemi e mutit. Po këtë e ka nxjerr profesori më përpara, po. Po po, e ke nxjerr ti, se ti e ke nxjerr. Se ka nxjerr profesori atë, ka 4 vjet si si foto, si video. A është origjinale është e Klevis? Po unë jam ai vëlla, kur loza kur më bëra këngën Modi dhe Monda se kisha gjitha lekët, vajta atje e provova. E loza me lekët e mia. Ka pe jackpotin atëherë? Ka pa jackpotin. E kupton? Edhe tani unë se kuptoj çfarë kanë këta, se se kuptoj. Jo, unë se marr vesh. Kozaku çka gjedh? E, Kozaku vetë ditë për ditë si thotë gjë njëri. Unë që vajta një herë edhe u bën nami. Bën si mustaqe Po mi, më japi dhe mustaqe mi. 500 euro thot lek të reklamës thot Kozaku, se po i bëj reklam thot në Instagram. Dua 500 në reklamës thot. Qa thotë ore? Dua 500 euro thot për reklamën që po i bëj. Hajde të marri kokën e karit tim. I ka pasur kokën e Hajde narit. Kozak, ky live. Jo koka lart, koka poshtë. Ta mbërthej fort kokën e narit Kozaku. Hajde Kozi, futu live. Gjesa. 3-0 për Klevisi Kozak, duhet të hysh live, të japësh përgjigje. Duhet të vish live, Po rroj i japësh përgjigjet. Ka miru të borxhat. A si ka miru të borxhat. Le ça bën mustaqe miu. A ka 4 vjet si foto, si video. Unë e kam thënë këtu edhe para 4 vjetësh edhe tani. Idhe valla, më plasi kari si ode ti ja. Më plasi kari, ko sa ko. A të ka bo takt pak. Po s'bën tak mustaqe miu. Bre Kozi, do futesh apo jo, re? Si bëre tak e. Nuk bën tak o sa mustaqe miu. Ta kishin bo Basi, follow pak. basi kur është 69, e kupton? 69 i karit. E, bre. Ka rënë Ja, po sa, ka unë, rënë. mirë se erdhe. Se marri më për reklama, se i ka dalë boja, vlla. I ka dalë boja djalit, vari karit. Nëse marri me për reklama Kozaku, Se, ne? se tani e bështyrin, i thonë, ti e kozaku, po. I këna karit. E A kupton? shtu i thënë? I ka dalë boja, jo, çfarë kari njerëz e kozaku, kozaku. 69 i karit, 69 patatinash. E shi më njëri, vlla. Shiko e ka rënë fama, E, ne po. fama full që ja motrën. Fama pa lek, pa gjë, pa kollitje. E di çfarë është fama pa lek. Publiku të do vetë, se të njeh. Mirë, pse i bo, kjo është, kjo i bie dis profesorit, se profesori kollitet. Nuk më kuptove. Jo, re, ba, jo, s'ka lidhje aty, Ravero, mos Nuk i më ka kuptove. gjëra ti. Po Kozaku që i bie, fut vlla, robota, fam me kurse lek, profesori fam me s'ka lek. fut ndonjë robota, as s'ka futur as fut. As unë s'ka fut ndonjë Jo, robota. jo, as jo, fut. jo, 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 jo. Pa, Ja, e, unë që- erdhi Kozaku. Kurse Po, tani, Kozaku po, këtë muhabet Raver, ka fut robota. Ka ardhur Kozaku, po komenton. E kupton? Po Tani, Kozak, ta përveç fut këtë, ta ndjer Kozakut, bollon. Ka ardhur edhe një tjetër që ka famë, po do të duket ai kur ka audiencë. Ka ardhur këtu ai, komenton. E kupton ti? Dhe nuk kam se fus robota. unë. Kozaku komenton 57-at. Ky thot çka ka djali jo profesor, intelektual i madh. E kupton ti? Tani bëhen kurioz njerëzit vlla, se asnjëri s'ishte këtu. Na 2000 veta u bën 2600 për të ardhur për t'i parë. Çka kishin thënë këta? Që nuk janë fare te live dhe tani vinë këta dhe i kërkojnë andej lart komentet, a do t'i gjejnë dot? E kupton Po, çfarë po, bëhet? po, po, qa, e, qa do na mua ti Kozak, valla, se s'po të kuptoj. Se va dhe i kohë të gjatë që po të më qinë karin mua. Unë mos them boll, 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 ma qa do, valla? Ta Qa kap kërkon njerë me na mua? shpulla. thot. Ta kap thot njerë me shpulla. Shjerë, më ka pështi më të 30 kg. E di si të kam unë ty, talli roçke me kështu. Me kokën e karit, e rregullojnë kokën e karit e ta fus me kar na na balli kështu direkt, na hunda direkt kozak. Ta fus kari kështu direkt, nuk të kap kari në gjysmë. Të kap kokë e karit tim kështu te te hunda kështu. Teng direkt. Me kokën e karit të rau ty, me vetëm me karin. Kështu direkt, pam pam. E di si të kam unë ty kështu kozak. Të fus zëre se të kam fut karin në gojë, ashtu quhet. Bab me tek me kokën e karit, e kupton? Le ba, po le topen e majtë, topen e djathtë. Me me Kozak, kokën e hajde, karit kam hajde, bie hajde, shesh direkt. Kozak, mos Ke ta të gjeni. drejtë t'i japësh përgjigje. Hajde Kozak, jepi përgjigje se vallahi nuk e di, po 8-0 deri tani për Klevisin. Do vish e, vallahi Fabio Lala thot njoni do futet pak më vonë live. Po ku di më Fabio gjen Lala njëre kush valla. di kush do ketë punë, do jetë dëgjuma. Se përdesa s'është futur, do ketë punë. Fabio Lala. Tak, Se s'fut po Klevis. biznesmen. Sa ky imi, sa ky imi është Klevisi do Kozak. Po mirë, në rregull, mos e vri mendjen çka. Mos e vri mendjen. man. Sa ky E imi ne, është. e, e ne parë, shptove na ky djali poshtë. E ne parë Jo, ke shptove pastaj ky. hyr mik, pastaj hyr mik Nazari. Jo, jo, nuk shajnë keq, jo, keq nuk shajnë, keq E, ta mos e keq. vri mendjen. Unë të them ri, mos më ngasmo mu me familje. S'të kam ngasmuar ndonjëherë. Po të të jetë për të ngasmuar, me te goditje të kam këtu. Edhe s'futesh më në live, pastaj, se s'jam djalë shkërdhatur. Si bëj unë këto skema me asnjë. Po ri urt, se po më ma sjell aty ku s'mban me vlla. Ri mirë, unë s'dua, të- s'po të bijem qaf. Ri mirë, mos e merr për dobësi. Se s'do, s'do ndalje më pastaj. Po, po ma dha mua, po mu zbardh. Ri mirë, shaka, po, bëj, s'do gjë njeri. Me familje mua, po ta thash edhe live i profesori çfarë, po, po, po qesh ke ti. Se ky më ngacmon mua aty o Nazar, që ta kuptosh ti. Ky kozaku, po s'ta qemi. Se ky me syze nuk ngacmon ti. Po mirë o ngacmojnë, po s'na ngacmojnë me familje, vëlla. Tani ngacmojnë jo, me kemi me një tjetrin, ne bëjmë gallat me një tjetrin. Unë s'po i them që pse më ngacmon, vëlla, se po më ngacmon kot mua kozaku, po më sulmon vetëm mua. Pse pikërisht më sulmon vetëm mua, kurse me juve s'ka byth. Apo unë i dukem më kështu, që them unë Që rri unë kështu e kupton? Edhe kështu ça mendon djali. Tani unë po i them djalit, po djali s'po e kupton. E kupton. Do më ngacmon me familje, po s'e kam ngacmuar ndonjëherë me familje, as atë, as ty, as këtë, as tjetrin. Do ta marr peng do. Do ta marr peng. Vin për të marr, vin për të më marr peng, merresh peng. E kupton çfarë bëhet apo? E njeh targën më lë ti, e njeh shumë mirë ti, e njoh gjithë. La targa dhe lë. Këtë do marrësh peng. Do, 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 do të marr peng. Po peng e kanë marrë atë, vlla. Peng të kanë marrë ty, e kësa. Mua më thotë, të kanë marrë peng. Ty të kanë marrë peng, vlla. E di gjithë Shqipëria, ça më thua mua ti. Të kanë marrë ty peng, vlla, mua s'më kanë marrë peng. Mua s'më kanë marrë gjë peng, vlla, unë s'i kam borxh njeriu. A, s'i kam qenë, s'i kam rënë qafë njeriu. Ty të kanë marrë peng, jo mua. Ja, po thot publiku kë kanë marrë peng. Kanë marrë ty kozak mos ta gjemi peng apo më kanë marrë mua? Që na rrof shkarin, më ngëshe karin. Kozak do vish re, se shumë ofertat ka bërë ai, shumë llafe, shumë fjalë. Do vish ti kthesh përgjigje apo? Ti do bësh? Çuna, bëni çik like, na A bëni çik like, shpërndaj një like në rrugë të zotit. Like, follow, krejt. Krejt, like, follow, çuna. Do ta mbys do të deptët. Po më hajde, hajde, thot, pa është karit, thot, hajde. Bëni çik like, o djema, bëni çik like. A në asë kokën e karit. Bëni pak like. Jo kokën e karit, po kokën e rroçkës. Like, e njeh kokën e rroçkës? Kush nuk na ka follow jo, na kokën e karit, po më troç, më real. Ma ha kokën e rroçkës. Ik tani, qiu me lopët ande. Edhe mi ith mua më atje më plasi kari, mos e modhe ti vjo 5-7 ajo kështu. Me lekët e mia kam lozë, kam lozë me lekët e tua. Na ngë shkari mi. Mustaqe mi. Ky me syze thënë këtu është shumë intrigant, thënë. Ky i po të gjitha. Ja, mo, unë e dija se ishte kozaku vërtet që nga adresat. Ah, ah, karin pjesa, po. Atë thash se ky... Po, tani erdhi. Atë thash se ky... Çakalli i Vlorës. Jo, që nga falso prapë. E, are ikti me adresën falso dhe na, na futen sherti. I kanë derë. Pore, do hapi me lojnë apo jo, lere, tani, ça? Pore, vlla, ju të dy unë vetëm. Me ça e kena? Si ju të dy unë vetëm, e? Po mirë, unë me Avjerin ti vetëm. Me ça e kemi? Po, vlla, unë jam ortak me televizin, o shok. Po mirë, ti edhe unë ortak pas. Unë dy unë tek pull. Ah, unë e profesori. Po do rrimë. Unë humba një lojë valla tani, loza me profesorin, unë humba një lojë. Trafi. Ta erdhi ti Nazar, për zotin, humba një lojë. Prap do humbasësh. Shpërndani live-in çuna. Shpërndani live-in çuna dhe goca. Shpërndani live-in të gjithë. Share live-in të gjithë. Share, repost, story. Apo të marr një ortakun. E marr ortak që në marrë. Po mora ortakun e kam të fort. Të tradhtoj të. Të marr ortak, po jo. Po merë, shok, që do të kesh ortak. O, Okej, ortaku që kam unë bën dënime. Po merë. E kam ortak të fort, mos më thoni pastaj jo po pse jo po qysh jo po tek. Kush është? Tani apo do lozim unë me Nazarin ti vetëm? S'ka ecur fare, thot njëri këto dita ke punë. Po mbyllë. Kena. Jo mundet. Ti do na gjush në lek. Na gjush në lek edhe ti vare ka. Je që je. Ku të kozaku, po s'po vjen kozaku, po po i them më që... Ky është në muzikë, po ça na fut ne ti vlla? Po vlla, ikën djali kur është e muzika, rri i qetë. E kupton? Rri i qetë. Relnas, kam njerëz, kam njerëz të plagës. Po, një sekond se do t'i kthej një përgjigje. Manda e Dini. Kjo një sekond tani. Me qenë se qenke edhe kështu tip. Rrotkari këtu. E para njëherë mendo para se të komentosh. Në rregull ore. O rrotkari. Pyeta për këtë, pyeta për atë. Or të qifsha rob, po ti, po ti ishe se interesoheshe për babalen, vije kishe në live aty. Do të biesh në sy, që përmend emrin, o kar. Kur ishte babale live? Po ishte çfarë? Jo. Ishte para 20 minutash, 30. Po të pa lidhje, qia Ishte me drejtar apo si? Po, ishte profesori te live i vet edhe. E pyet re, po të Po të drejtar, se herën e parë s'isha, për zotin. Sa ma rrotkari. Kurse sonte isha. A ishte Na ka gjetur. Mirë është mirë. I gjë zotit mirë. Po si Fabio Lala, son se funksionon. Të dio, zoti Çela, tani unë me Averin Çela ti vetëm, lojën tjetër e ke vllai. A kthehemi te llastiku një herë vlla, s'na ka marrë malli. Në sa është kollitja? Se 150 euro kishim shpart, ma mori lojën të plot. Varet nga goditja, o. Po Nazar, ça po los me atë qeskën, o? Pse ka shumë gjuhët? O, e kam vonë kufje, unë qohet direkt. U dhe në jo që veshët në vendi, që i dhe monë. Nuk jam koncert nesër, çuna, se nuk i kam letrat në rregull, me thënë drejtën. 100 euro goditja, o Çela. Jo, jo, është me 1000 euro. Po fare, respekt. Ora se ti i fort Allah, ke njerëz të fortë ata, çfarë të bësh? Çfarë thot ky? Ke njerëz të fortë godasin Allah. Çfarë thot djali? Me 1000 euro. Çfarë do bësh? Ngri edhe ti betin me dënimin. Ngri edhe ti dënimin. Ki motrët, vishu me fustan, Allah ti kesh 1000 euro po fitove. Kush do vishet me fustan? Po ti jo. Ça po thua ti? E, shok! Me kë më ngatërron më ti. Me keni. Je mirë ti, djali. O djali. Ore, a do, a do la dënimi djali? Balli, faleminderit. O miro, Vishu me gjysë fustani. Po ça do të duke mundi? Monda, unë jam mondi, jo valla. O çuna na ulni ca Po, a do zemra. një Je mijë dënim euro. tjetër, ça është ky Na dënim? ulni ca zemra një pikë çuna. Ore, djali, tash 20 lugë krip. Kam letrat më valla. 20 lugë krip, Momenti.